Çdo qytetar që ndërton paleje do të rrezikoj deri në 8 vjet burg. Ky është përsëritimi i kuadrit ligjor u miratuar në Komisionin e Ligjeve, e sipas ndryshimeve në Kodin Penal, dënimi më i ulët do të jetë 1 vit për ata që ndërtojnë paleje në pronën e tyre, e më i larti do të jetë për ata që ndërtojnë në tokën e shtetit ose të një pronari tjetër. Po kjo vepër e kryer në tokën publike ose shtetërore apo në tokën e tjetër, dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Kemi shtuar një paragraf të tretë. Po kjo vepër, ku ka sjell pasoja të rënda, dënohet me burgim nga 3 deri në 8 vjet. Komisioni i Ligjeve ndërkaq ka miratuar edhe një ndryshim në hartën territoriale me kërkesë të deputetit të LSI-s Banjel Tavo, sipas të cilit qendra e bashkisë Dropull do të jetë Jorg Gucati. Por ndryshimi është cilësuar i vonuar nga deputeti Fino, i cili ka votuar kundër. Kush është dakord në parim? Kundra? 2. Komisioni i Ligjeve ka miratuar ndërkaqje dhe ndryshime në ligjin për gjykatën e lartë në punësin civil.